Hekurudha shqiptare prej vitesh është në agoni të plot. Ndërtimi i linjave nisi në vitin 1947 dhe vazhdoi me ritme të shpejta duke arritur për masat e tij aktuale prej 677 km në 1987. Para viteve 90, për të lëvizur nga një qytet në tjetrin, treni ishte mjeti më komod dhe më i preferuar për të udhëtuar. Kjo, për shkak të rrugëve të këqija, të mungesës së autoveturave private dhe numrit të pak të autobusëve ndër qytetas. Gjendja aktuale ofron një tjetër realitet. Konfirmimi për mikrofonin e radiotelevizionit Adrianet vjen nga drejtori i përgjithshëm i Hekurudhave shqiptare, Ani Dyrmishi. Në radhë parë ju falenderoj për mundësinë që na jepni që të japim informacion për sa i përket pjesës transportit hekurudhor, duke qenë se është një nga transportet më të rëndësishme në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Pavarësisht se në Shqipëri kjo pjesë e transportit hekurudhor prej shumë vitesh është lënë arrest. Aktualisht, transporti hekurudhor preferohet nga pensionistët, familjarët pa të ardhura mujore, fëmijët e vegjël që shesin produkte të ndryshëm dhe shtresat vulnerabël. Stacioni shfaqet pothuajse i braktisur. Është vërtet që numri i udhëtarëve ka qenë shumë i ulët, kjo për shumë arsye të ndryshme, për amortizimin për vitesh të linjës hekurudhore apo mjeteve që lëvizin në këtë linjë, për arsyen sepse stacioni i Tiranës nuk është më në vendin ku ka qenë, por është afruar në zonë e Kasharit, gjë e cila ka ndikuar shumë në transportin hekurudhor. 30.000 është numri i udhëtarëve që kanë zgjedhur si alternativë transportin hekurudhor për gjatë këtij viti. Aktualisht numri i udhëtarëve për këtë vit është për nënmujorin e vitit 2018 është rreth 30.000 udhëtarë, që është numër shumë i ulët për sa i përket pritshmërive tona. Por me rikonstruksionin e linjës ky numër parashikohet të shkojë nga 700 deri në 1 milion udhëtarë në vit. Gjymtyrët e ndërprerë, linjat e njëjta dhe shpejtësia e trenave që jo vetëm nuk është rritur, por për shkak të amortizimit është zvogëluar, janë disa nga faktorët që kanë ndikuar në uljen e ndjeshme të numrit të udhëtarëve. Potenciali i hekurudhave duket sikur është kurur. Sipas drejtorit Dyrmishi, agonia do të marrë fund. Në fillim të vitit 2019 do të nisë zbatimi i projektit të linjës Tiranë-Rinas-Durrës, i cili pritet të jetë hapi i parë drejt rikthimit të shkëlqimit të dikurshëm të hekurudhës shqiptare. Dua të theksoj që kjo agonia e hekurudhës gjatë gjithë këtyre viteve është në fazë zgjidhje. Pra çfarë do të thotë që hekurudha shqiptare tash është në fazën përfundimtare të projektit për riabilitimin e linjës Durrës-Tiranë-Rinas dhe ndërtimit të linjës së Durrës-Rinas Tiranë-Rinat. Dhe pritet që punimet për këtë linjë fillojnë nga fillimi i vitit 2019, pra në muajin janar shkurt besoj ne fillim zbatimin e këtij projekti. Që do të thotë që udhëtarët pastaj do të kenë një mundësi për të lëvizur me transportin e hekurudhor në drejtim të Tiranës, në drejtim të Rinas, ashtu si dhe nga Tirana në drejtim të Durrësit, në drejtim të Rinasit, për një kohë shumë të shkurtër, që parashikohet të jetë rreth 20 minuta, 18 minuta drejt Rinasit, dhe me trena që do jenë komod dhe bashkohorë si që kanë çdo vend i Europës. Do të duhen 30 muaj për realizimin e këti projekti për t'i ofruar mundësi qytetarve të zgjedhin midis transportit urban dhe ati hekurudhor për të udhëtuar drejt kryeqytetit. Për linjën që sa po folëm, afati i zbatimit punimeve do jetë rreth 30 muaj dhe besoj që kjo afat do jetë më i shpejtë, për shkak dhe të trafiku tonë e kurodhorë, pra mungesa e trafiku tonë e kurodhorë si edhe punime më të shpeta, por në përgjithsi në gjithë rjetin e kurodhorë shqiptarë, besoj që mbrënda 5-7 vitesh do jetë funksional në standartet të bashkimit e Europian. Pjesë e projekteve që do të vijë në jetë janë edhe lokomotivat. Te që kisë nga ka vëndet të zbëtëton disa projekte për inovim në këtyre lokomotiva, që do të thotë që të lokomotiva do të rikëthejnë si të reja. Ringjallja e hekurudhave shqiptare kërkon miliona euro financim dhe kohë për të rivonë në shina. Qytetarët kërkojnë një shërbim cilësor dhe bashkohor të ngjashëm me atë të çdo vendi europian. Ka të thotë transporti hekurudhor në Shqipëri do të ecë paralelisht me transportin ndërkombëtar.